Populimit nuk i ka shpëtuar as fshati Nartë në Vlorë, dikur në këtë fshat jetonin rreth 1000 familje, ndërsa sot kanë mbetur pas banesa të braktisura që po shkojnë drejt rënimit. Aktualisht, si pas banorve në fshat janë rezident rreth 100 familje, të përbëra kryesisht nga të moshuar. Ata thonë se të rinjt kanë ikur për shkak të pamundësisë për të ndërtuar jetën në këtë fshat. Ka qenë plot, tani kohët e fundit ka rënë nartë. Ku do kthehen tu? Tu s'ka punojnë për i ca bukë. Fillimisht ikën në Greqi, ca në Itali, tani kanë filluar ikën radhë në Angli, Gjermani, Amerikë. Nuk vinë ma, nuk ka këtu me qa do shtjenë. Unë jam nga Lushja, erda këtu qinë viti qa pris demokracia. Fëmijët apo niprit dhe mbesat e tyre, si që tregojnë edhe vetë banorët, nuk mendojnë të rikthehen. Neve bëheshim shumë, atër, 5-6 frim për 5-6 frim këtu së zirin e bukën e gojës. Po da një sa kanë bedë, shumë pak. Ta një s'kan gëllur asinja, ja vetëm neve plejtë. Ka menduar se këtu nuk jetohet, sidomos në Behar këtu vdes për uj. Në Behar këtu vdes për uj. Po qa të bëjtë nëse kam fëmijët shumë, kam dhe maman. Në Nartë edhe mosha e tretë ka dëshirën për të emigruar, por mundësit familjare i kanë detyruar të jetojnë ende në fshatë.